Pas 9 vitesh tërheqje nga politika, ish-kry ministri Sali Berisha është rikthyer fuqishëm në arenën politike, teksa kërkon të marrë me çdo kusht drejtimin e Partisë Demokratike. Sali Berisha duket shumë pranë marrjes së drejtimit të Partisë Demokratike, ndërkohë që zgjedhjet për kreun e saj pritet të zhvillohen në 22 maj. Edhe pse ish-kry ministri Berisha duket se gëzon shumicën e demokratëve, problemet e kriza brenda partisë dhe grupit parlamentar mbeten ende të pazgjidhura. Ndërkohë që gara për zgjedhjen e kreut të ri të saj duket se do të jetë tërësisht formale, pasi përballë Berishës do të kandidojë vetëm Ibsen Elezi. Në kuvendin e 30 prillit, të gjithë mbështetësit e panë Berishën si kryetarin e ardhshëm të partisë. Ai u zotua se do ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet e se do të nisë fuqishëm betejën kundër qeverisë së kryeministrit Rama. Shumë diskutojnë dhe pyesin, po ku mundet Edi Rama? A nuk jemi ne zbashku që keni mundur 3 herë atë? Edhe 6 herë të tjera do ta mundim. Rikthimi i Berishës vjen në një kohë kur ndërkombëtarët nuk pranojnë të bisedojnë me një individ të shpallur non grata, ndërsa Partia Socialiste e konsideron atë një figurë të vdekur politike. Edhe ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim duket se nuk lëviz as pak nga pozicioni i mëparshëm, ku ka deklaruar se nuk do të ketë marrëdhënie me Partinë Demokratike, nëse ky e fundi do të drejtohet sërish nga Sali Berisha. Ndërsa ky i fundit e ka cilësuar më shumë se një herë ambasadorin e SBA si një guvernatore, e cila nuk ka asnjë tagër të ndërhyjë në çështjet e brendshme politike. Guvernatorja Kim ka lënë në një anë rolin e ambasadorit, e cila në përputhje me konventin e Vjenës, kushtetutën e vendit dhe kushtetutën e vendit saj, nuk ka asnjë tagër të ndërhyjë në jetën e brendshme të një force politike. Unë jam Sali Berisha. Kur shpifjen, gënjeshtren, nuk e pranoj për të vërtet. Edhe kryetari komanduar i PD-s, Enke Lejda Libeaj, nuk pranon një negocim për bashkim të opozitës me një personazh që mbar një damk të tillë nga SBA. Përkundrejt gjithë këtyre institucioneve, Berisha mbar në duar dy karta, rezultatin e 6 marsit, por edhe vendimin e gjykatës. Do nëse data e zgjedhjeve po afron, Sali Berisha nuk ka humbur kohë për të vjuar fushatën e tij për kreun e PD. Para demokratëve të Shkodrës, ai tha se kërkon votën për të bërë sërish kryetar i PD-s, për të nisur një faqe tjetër për të mirën e shqiptarëve. Lufta ime e re ka të bëjë me një përpjekje të madhe që ëndrat e këtyre trive të jenë projektet e Shqipërisë. Nuk kërkoj votë, më votoj njëri për asgjë që është bërë gjërë sot. Jo. Votën e kërkoj pikrisht për këto që thashë.